Mirë se erdhët, mirë se u rikthyet sërish në program, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit, vazhdojmë që ndrojmë bashk, live, drejt për drejt në televizionin ABC këtu në Tiranë. Besoj kur e dini që kur e theksoj këtu në Tiranë, do të thotë që i ftuari është më tepër, i përket më shumë shqiptarisë së tërë, se sa vetëm kryeqytetit, vetëm Tiranës që ne e kemi të ftuar. Jam shumë i lumtur ta kem sot në studio, unë e di që jeni shumë të lumtur edhe ju që na ndiqni brenda kufive, por edhe ju që na ndiqni jashtë kufive, sepse unë e di që ne kemi shumë audiencë në Kosovë dhe i përqafoj që të gjithë atje dhe jam shumë i njohës. Agim Gërguri është në studio, mirëmëngjes. Domethënë tani un jam vërtet i emocionuar. Pse do thoni ju? Alban, çka ke se ti je edhe llapaqen edhe nuk emocionohesh aq kollaj. Po un emocionohem kur kam përball njerëz të tillë me të cilët me imazhin e të cilëve un jam rritur, me artin e fisnikëve un jam rritur. Faleminderit që je sot në program. Faleminderit që më keni ftuar, edhe un erdha me gjithë shef. Faleminderit edhe realisht jam shumë mirënjohës të kem sot këtu. Do mundohemi të bëjmë një intervistë pozitive të këndshme, për të treguar pak më te. Ju vini në Tiranë shpesh, apo jo ju grupët? Vim, do dhe në Tiranë edhe në qytete tjera Shqipërisë. E kuptoj. Këtë herë ishit në kryeqytet, për të performuar sigurisht. Po, po. A si ishte, më thuaj pak? Po mirë, ajo zakonisht festa Halloweenit. Po për Halloween, po. Se unë nuk e festoj, po... Ka po punoj, thuaj ka si lutë të këndoj, edhe kështu që... mirë, ka qenë, ka pas njerëz boll, ka qenë atmosfere mirë, kjo kryesori është. Okej, okay, vazhdojnë vinë njerëzit, 41 vite karriere, Agim. Po, edhe unë shpesh edhe diskutoj me antarët grupit pse gjithë kjo që smuj me i dhonë përgjigjet plot, ku është problemi, ku është magjia, nuk di që të them, nuk di arsyen. Çfarë i bën njerëzit të t'ju duan kaq shumë? Po më mërmenja që është edhe stili muzikës, është këngët e posaçme, ngjarje tekstet posaçme, më mërmenja që ajo është, më shumë se njerëz të gjejnë veten të muzika jonë, te tekstet tona dhe të ngjarjet që janë në këngë. Më vjen se ka një fabul këngë tuaj. Kan, edhe secila ndryshon prej njëra tjetër sepse unë e kam mërzit të bëj këngë copy paste. Të flasim. Shembull, ti e bën një këngë dhe ka sukses, vazhdon me atë, edhe nuk dohesh nga ajo, është gabim, sipas meje, sepse duhet bërë këngë nga më të ndryshmet. Duhet të eksperimentosh, pra duhet. Domthon duhet me rujt stilin si fisnikët, por të bërë eksperimente me këngë të ndryshme, me lloje të ndryshme të muzikës, kupton, me ritma të ndryshme. Për atë arsye, më vjen se edhe suksesi është gjithmonë diçka e freskëte. Jeni gjithmonë të freskët. Kjo është shumë e vërtetë. Shikoni, do ndalemi në një klip në këtë moment, një insert ku bën një përmbledhje tani. Ka hequr picir gazetaria për ta bërë këtë klip se të përmbledhësh në shumë pak minuta një karrierë 41 vjeçare, me thënë të drejtën është shumë e vështirë. Megjithatë, ne do të ndjekim tani një klip, gëzoni se ka muzikë të mirë aty brenda, realisht dhe menjëherë rikthehemi në studio për të vijuar me intervistën. E ndjekim. Oh, sa të bukur janë këto këngë, muzikë prej vërteti. Si po më thoje para të videon e 97-s, kur kam qenë me pak flokë. Po, kur kam filluar me mbro flokë. Atë kanë filluar. Po. 41 vjet karrierë. Më thuaj të vërtetën, janë pak apo shumë? Shumë nuk janë kur. Mëndej, një interpretus, një këngëtor, ose një kantautor si unë, më mërmenja që mune të njëtën me dhonë diçka. Kështu që kur si janë shumë. Ne kuptaj. Fytu me violin. Ashtu është. Shikon, ndër grupet e pare që jeni kryuar në Kosovë, jeni kryuar në vitin? 1980. 80-ën. Ishte një formë, pra krijimi grupit, ta shpjegojmë pak, ishte një formë rebelimi ndaj regjimit të aso kohë, pra ishte një formë proteste, apo ishte thjesht një grup artistik i cili u bë bashk me talentin dhe me dëshirën dhe me pasionin dhe ndorën perla pastaj. Ndëgjo, ka qenë një kohë që thojnë, dikush shpesh përmendet për shumë njerëz që ka lindë dhe është formu në kohën kur është dashë më formu, bashkë që atë kohë. Dhe më thonë është interesant se në atë kohë televizioni Prishtines ka pas orkestrën e vetë dhe këngëtarët e vetë. Po. Fillu Pinizmi e Pagarushës, po. Sabri Fizullahu dhe gjithë cilët kanë punu aty në Radio Prishtine dhe kanë kriju këngët e vetë. Por ato kanë qenë, si më thonë, të, mui më thonë, me një stil. Kanë qenë kompozitorët Reshat, Radnobrova, Akil Koci. Kanë qenë të përcaktuara. Edhe kanë qenë të përcaktuara dhe orkestra i ka interpretu gjithmonë të njëta
Po kjo fillimi se grupe në Kosovë ka pas prej viteve 60. Po, e vërtet. Kur këtu, më mërmenja në Shqipëri, ka qenë ndalume, se, si, por atje, rokë është zhvillu, ka pas grupe cilat janë formu, kanë qëndru 2-3 vjetë, edhe unë si ma i men kretë, po ka pas kogja shumë. Okay. Pe 60-tave, ato që kanë qëndru ma shumë, në atë kohë ka qenë përshamë, vite 60-ta ka qenë një Jazi Bytyqi i Indirit, ashtë si jeton, me grupin Marimangat, ma vonë një Lunjazët, masane ka qenë grupi Makë nga Mitrovica, a kemi si në Indirin, cilën e kanë vrosë sërpë në Mitrovicë, dhe më thonë në luftë. Ka qenë grup shumë i mirë, pastaj TNT është më herët, është pa. Grupet që është Fontana, Trixi. Praktikisht kishte një lloj shtrati. Ka qenë po, e tash vitet të dhëta, kam fillu për njerë një par revolucioni i rokut. Ka qenë se, sepse edhe në botë është ndryshu rokun për gjithësi. Më thonë ka pësu ndryshime si rock muzikë, më thonë ka qenë rock alternativa, rock trejat, ka ndollë. Më thonë prej Led Zeppelin, ku dihëm për Beatlesave kënej, në krejtë botën, vitët të dhe kanë qenë, kanë fillu një farë eksperimentimi me rock. Kështu që ka ndodhë dhe të na. Për njëherë është bërë një revolucion i rockut në Kosovë. Për njëherë është zhvillu, ka ndollë shumë grupë, ka ndollë Ilirët, ka ndollë Minatori, ka ndollë 403, ka ndollë TNT-ave që ka qenë, ka ndollë Fisnikët, do më thonë atë kohë, edhe kena fillu për një herë të gjithë me kriju diçka. Edhe Radio Prishtina ka pas njerëz që janë interesu për këto grupe, na kanë thirrë neve në studio për me incizu hera e parë, domethënë, na kanë jap mundësi për me incizu në studio këngët tona që i kena kriju vetë. E kuptoj. Pra është një histori artistike më fillta se lindje e grupit. Si ka mundësi, se më bën përshtypje, se un kam patur shumë këngëtar të ftuar të gjitha rrymeve, dhe këngëtarët, solistët apo antarët e rock bandave, pop bandave, janë shumë të informuar mbi historinë botërore të muzikës. Në fakt, këngëtarët e tjerë, sikur se vrasin shumë trurin, janë më vetëm. Si është e mundur, sepse të dëgjoj dhe dukesh që ke një super informacion të përgjithshëm për gjithë historikun muzikor. Po, jo vetëm në Kosovë, po edhe në botë. Unë në adoleshencë, po, kom lexuar shumë. Mirë këtë. Tash s'është mirë me, si thoi mu lavdu, po... Po jo, e vërtet, e vërtet. Kam gëlltit shumë libra, se në... Ka qenë atërë në Ish Jugoslavi një revistë e quajtur Jukebox. Po. Në gjuhën sërbëkratë. Po. Po, i thoi në atërë. Edhe ka qenë, si me thonë, ka qenë revistë e krejt Jugoslavisë. Aty kanë shkru Kroatë, Bosnjakët, Macedonët, Sërbët, vetëm Shqiptarët e gjithë, s'ka mapëse s'ka qenë atë që... Normal që kanë shku Shqipë, se Shqiptarët s'kanë mujtë me marë pjesë. Po. Po une aty, ajo revistë ka qenë fenomenale, ka qenë ilustrume, edhe këtë informatat botërore që ka pasë në muzikë edhe në film, edhe top listat e këtë kanë qenë natë revistë, dhe atë revistën e kam ble, atër edhe kam lexu. Aty jom informu për këtë që po ndodhë në botë, prej viteve të dhejta komplet, ndoshta edhe ma herët, se apsu ka pasë edhe kritikë të muzikës ma hershme, prej viteve 70-ta, viteve 60-ta, kur ka qenë Beatlesat, kur ka qenë Rolling Stones, Elvis Presley, që do që dilte atë në atë ku, unë e mërësha informatën prej aty, për Michael Jacksonin, për atë, për këtë, për si kanë incizu në studio, në kumëtonë. Po i kam edhe informatat për Kosovën, normal që unë e kam hullumtu vetë, si agim, ka interesu roku në Kosovë, si është zhvillu, edhe është gjynavë që përshamë në Kosovë, të shqiptarë nuk ka pas kritik të muzikës rock, kritikës që shkrujnë për muzikën rock, edhe s'ka pas një reviste tijel është dasht me qenë të shqiptarët për me informu populatën për që ka bëjnë grupet. Kanë qenë aty këtë nëjë intervjis që është bërën për Zëri Rinis që ka qenë atërë. Dhe një këshu informacion për cip daze. Shpo. Shiko, keni, e thash disa herë dhe po e përmëndë prapë se nuk janë pak 21 vite që vazhdoni, keni aktivitet, një fill daze, këto fundjavë ke qenë në krye qytet, ke kënduar, vazhdoni të jeni aktiv. Më thuaj, si e ke parë gjithë ecurinë muzikore deri më sot? Pra, nëse bëjmë një lloj rezume, nëse bëjmë një lloj ecjake në rrymat muzikore, në këngëtarët, në trendet, si e ke parë ti? Dëgjo, na si popull shqiptar, po flas për Shqipëri dhe për Kosovë. Po. Jemi shumë si më thonë, edhe inteligent, po edhe njerëz të cilët janë të prirur për me marrë diçka të re, kupton? Shumë, Kosova e ka pranu repin, aq mirë, sa që mujë mu konkuru në Evropë për rep muzikë. Edhe konkuron. Edhe kjo është ajo vazhdimësia e rokut Kosovës, dhe më thonë,
sepse kanë një bazament, na që jena munu për rock muzik, jena punu për rock muzik ose pop rock, atër ka vazhdu me repista, kuptan? Edhe këta kam vazhdu të njëjtën trend, kam bërë këngë shumë të mira, edhe gjua, ma më rëmaj, u pak kjo gjua jo në gege, është majnë... I rrinë ma mirë, e për ti është? Në rap. E për atë arsye, janë njerëz që marrin informacione, bëjnë këngë, janë njerëz që punojnë, edhe Shqipëri. Pavarësisht politikës që e kena pas të keqe, si Kosovë, për ndashtë edhe si Shqipëria, nuk ja kanë varë fort politikës, për janë marrë me atë problemin e muzikës, janë marrë me muzikë, për atë arsye, aty është edhe poenta që kanë punu shumë. Të Shqipëni muzika e letë, përshka, unë jam rritë me muzikë Shqipëni, sepse baba jam ka qenë në viteve 70-ta në Shqipëri, kur s'ka guzur gjithë me orë dhe s'ka mujtë, po kjo ka qenë si restaurus piktor, ka orë këtu në Shqipëni, ka vizitu Shqipërin, edhe ka ble ploqat gramofonit, plaka. Unë i kam në shpia akoma, do më thone, kam Fitnej Tereza, Afsa Zyberi, Big Ndo, asë i thë Big Ndoja, Shqyria Lushi, Fatma, kjo... Qaj për mena krejt këto elitën e këngëve... Këngëve të aso kohë. Unë jam rritë me atë muzikë, në shpita e me janë lëshu në gramofon ato këngë. Unë jam rritë me muzikë të menqër, i thamë në muzikë e menqër, sepse është muzikë e pastërt, edhe pastër shqipë, edhe ashtu jam rritë unë me atë muzikë. Vashdonë muzika e menqër të jetë prezente në tregun muzikorë sot për sot? Apo është buda valo e pësur, papë? Jo, gjithkon, jo. Sepse ti kur shkru një tekst edhe kur s'ka kur farë fabule, kur është një tekst pali dhe që se mërvesh askush, vetë me e qitë një kongë, edhe pse e ka me lëdini mirë, e prishë edhe atë me lëdini gjuna. Do të me dhonë shumë më rëndësi teksti, teksti është gati se baza, sepse është tregim. Po pse i bërë kështu, është jej disa ti këngëtarë që ma thua këtë në studio që problematika aktuale e muzikës në Shqipëri, në të gjithë Shqiptarin, praktikisht është mungesa e teksti të mirë fillë. Më të që ka ndohë, pse si pëlqejnë më këngëtarë tekstet? A dim se ka hi një farë komercializmi që njerës bëjnë këngë për një avë dhe mas një avë është duket, ajo nuk e dëgjën më askush, ose është sezonale. Fillon sezona verës, atë bëjmë një dupci, për me pasë. Audiencë. Kur vjen vjeshta... Ikën ajo, a? Të ashtin që ose bënë intervjistën rrugë dhe thupë shanë fillon këngëtari, njoftën që është. Qa ka kënu para 2 vjetës, nuk din me të regu kërkush. Kjo është ajo. Ok. Por nëse thu... Nëse them... Aleksandr Gjoka, qa ka kënu para 3 vjetë e din. Jo, nëse themë për shumë Fisnikë, gjithëro, zotria ju. Po dhe, e zotria është para 20 vjetë. Kur e keni bërë këtë këngën? 85-ën e kam incizu, kurse e kam... Kur kam lindur unë? E kam shkru në 82-ën, po. Në 82-ën e ke shkruar, tani, flasim pak për këtë këngë, sepse me thënë të drejten, sigurisht që keni super këngë, keni super albume, do më dhënë jeni ndër grupet më produktive që ka patur Kosova dhe që ka, vazhdojnë të ketë, ama... Zotëria juaj, edhe sot e kësaj dite, në çdo eveniment live, jo vetëm nga ju, po edhe nga këngëtarët e tjerë, e këndojnë se zbën dhe çmendet njerëzia. Çka ka magjike kjo kënga? Do të thonë, ta flasim pak historinë si është krijuar kjo kënga? Po këto e kam përmend shumë intervista e din njerëz. Po s'kam dëgjuar. Jo, jo, më thuaj më për parë. Ndoshta publiku do të mos e se sa herë. Ore, çketi e marrun përsipër, e dua unë. Okej, unë jam rrit në Lagje. Në mahal, i thojme. Nuk jam rritë në palate, sepse kena që shpesh me këtatë palate, t'jen njerës qokolatave. Ne jem të Lagjës që imi rritë në përrrug, kena hytë e komshiu me vjedh molla, imi rafën, edhe asë i Lagjë. Jemi pak revolucionarë, si popë. E kuptoj. Edhe ertë filmi Tingu i Lufte, në kinema. Kinema Rinia, në Prishtin. Në viteve 79, dikun. Edhe, si jemi në kështu si trend, i thamunatin, e po më filme dhe në fund ajo, kur ngritja flamurit edhe kur qohën ata, këtë sala shu i ka heka to karigat, që jem tri kemi qenë, 16 vjetë, i kom pas 15-16 për më shukongë. Edhe kur shko, të jetës rrugës për shpipi kinemas, ashtu një i entuziasmuar, ose si më thonë, më rrit ajo adrenalina, po kjo fjalla, Zotri Garipi, është në film tonë kohën përmendet ajo me violin, Zotri Garipi, më thëmë, pëse se bë një këngë zotria juaj, por për dashurin, s'ka lidhe me, sepse ajo ka qenë si ide, si fjallë, si zotri. Zotria më prej, kënë, thash zotria juaj, edhe kër shkuve kam shkru tekstin, pëse po më qërtoni zotria, vaj, zotua jo, lidha me dashuri. Ja, kjo ka qenë ajo... Jo, u mendova se mos ka qenë reale. Jo fare, jo fare. Mos ka qërtu në njëri. Po, unë e mirë, tash, në biset me ty përshemë të kam shok, ti më thue, du një vajs, po baba e vetë nuk e lenë. Dhe u dhe, aty e kapat, e lidha. Ja,
Kjo është sponsorini në televizion e Prishtinës vitet 87. 87 në shkurtim. Kur është gjuru, po. La, sa e bukur. Si ka mundi që nuk. Edhe sikleti jam më i madh është kur unë nuk kam gitare. Edhe s'diku milon durt. Dhe zakonisht dal gjithmonë me instrument në dorë, që kështu nuk di më çfarë, s'kam ditur as çfarë më bëj. Unë kam pasur edhe flok. Ke pas, e po pas ke patur flok për shkuhu. Në 87, në shumë interesant është. Po shiko, tani që këndohet, pra, vazhdojnë e këndrohet, pra, të gjithë e këndojnë këtë këngë, si u bën të ndiheni kjo? Po, normal që mirë, se unë e ndi që kënojnë edhe shumë grupe tjera, kënojnë në versionet ndryshme është të interpretu. Më pëlqen, normal është privilegj, është mirë, është, mu vjen mirë. Një vepër e jotja që nuk vdes edhe ecën vazhdon. Është realisht është një nga ato vepra që s'ka për të tekur kur, për këtë jam i sigurt. Tani do ndalem pak në një pikë të cilën unë dua ta prek me ty dhe për gjithë publikun që mbase nuk e din. Ti je piktor. Po me profesion. Tani, me profesion. Një artist, një këngëtar që mori famë nga kënga, por që profesionin e vërtet e ke piktur, e ke shprehur ndonjëherë këtë, e ke bërë si profesion, e ke trajtuar si profesion ndonjëherë? E kam trajtuar, po, kam punu, punojën e shpesh kohë mas kohë, kuptan, se piktura është e lidhën me muzikën, në kam fillu me piktur, faktikisht, prej i vogël. I kam pas edhe disa fotografi, po si gjeta baba që mi ka rujt vizatimet kër kam qenë 4 vjeç. Në vërtet kam edhe incizim, zdi e kam këtu, kër kam këndu 4 vjeç. Që ke kënduar që 4 vjeç? Po, me flamurin kërë që zi, Skënderbeu, diçka, 6-8-et, kërë kështë demonstratat e para në Kosovë, ne kemi qenë me njëhere. Kam këndu Skënderbeu në dhe ka qeni këngë demonstratave 6-8-et në kërë janë bëhe, kanë kriju në atë kohë. Studentat, edhe unë e kam këndu në përëbër, po nana Ramet Pas më diqke me më nëzanë, me më amyllë gojen, sepse u frigojshin nga policia. Unë e kam këndu 4 vjetë në përëbër, dhe gjithmonë shuj. Fushu, se... Ka qenë situata për të keqë. Kam këndu dhe më paralelisht, po pikturën e kam pej vogël, por... është më shumë profesion, pasion, apo të dyja? Piktura për ty. Piktura e talent edhe muzika. Jo, ajo s'diskutohet që është talent, po si e ke, si e ndjen ti. Unë i lidhi se unë kur lodhem, kur bëjnë ai portret, kur pikturoj diçka e kap gitarën. Ashtu? Edhe marrë gitarën, kur lodhem e gitarën, shkoj prap të vizatimi. Do më dhënë jam dyjat që paralelisht, po ma pak me piktur edhe nuk mirën, sepse vlerën, edhe më mërmendja edhe në Shqipëri, vonë ka fillu mja ditë vlerën piktorve. Kuptën sepse nuk janë shqitë që kur në shtetet tjera, dhe pse këto ka piktura, nivellit botror, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, ka nivellit botror, por nuk e kanë çmimin e nivellit botror. Po është përgjënëm, ka artist ose piktor që ka vdek i varfër, ose janë çmu pikturat e ti, tek mas, edhe muzika besa, edhe unë e di që kur des një ditë, unë e kam, a, kjo ka qenë, të livdojnë të gjithë, po sa jetë gjallë. Jo, po tani i livduar je edhe tani me fëndu drejtë, tani në gjithë, që thamë, dhe tani të gjitha i thamë, realisht që je një ikonë e muzikës, edhe realisht të shumë rëndësishme të kemi sa më shumë prej ush. Për të këthuja prapë të piktura, që për që më shumë pikturosh, dhe më thonë, jetë e portrete? Këmë punu realizëm, këmë punu gjithë më. Si portret, si natyr, ma shumë jam përshëndru, sepse, ka, menon dikush që realizmi është i te i kaluar, dhe ta është i filloj me modernizmin, këmë tonë. Nëse ti nuk je realist, po, nëse nuk je realist i forë, së më nëshme qenë as abstrakt. Unë përshaf në figurat i këtë mesën time që kam... Po pra, se duat darim, edhe kam kry. Është e ke përfunduar. Kemi dhe piktura ti, të dojë lutë që atë shikojmë. Pak të gjitha i shikojmë. Janë një dy piktura atë që i kam sielën në studia. Po, dojë ndjerë një tani në ekran. Filimi, kërune kam qenë në fazën matë fort, kërune e kam mësu pikturën. Ka qenë qysh 14 vjeç, 13 vjeç, kam bo pikturat në marra nivellit të akademisë. Po, pra, i pa është që ishin shumë, ju lutë mos në alini që të flasim në ajerë, dhe ju lutë është shumë të jemi ato. Unë e kësha fillu me një, është John Travolta. është John Travolta, se i pa është me vëmondje, po më përqehu shumë. Titë në ato, se i kom disa muhabet, disa lafe për atë vizatim. Më thuaj, që ka aty? Janë, kontroloni mirë se janë. Po, është. Janë që të gjitha. Po, është, nëse Matilda i ka siel. Janë kanardhë. Po, ja sa ti regullë. E tashti, kur vizaton me këtë, po gabove nuk më nëshme fshi, ashtë ashtu? Pa ty të që jo. Se s'ka që e fshi. Po qa përqizioni. E tashti, ty është problemi. Unë e kam qenë klasë të 7
fillor ose tetën, 1979-ën, 71-ën kam hinë në shkollë, sa i bjen klasë 7. Mos më pyet për matematikë. I bjen 15 vjeç. 15 vjeç. 15 vjeç, po. Edhe mu shpesh shokët e klasës më thonin po ti bën baba vizatimet. A nuk besonin që i bëje ti? Po. Unë i thash, po jo, baba, se baba mu më ka dhonë instruksione, si punot, por kurs më ka prek lapsin, më thonë, me mamaraj me punu, po ka thonë, bëje kështu, bëje kështu. Shembull, kur e kam pyet diçka, edhe shumicën, po unë kam studiu shumë tani. Shiko, jam kurioz, të të pyes diçka? Tek coverat, coverat e albumeve, i bëje vet dizajni? Po i bëj vet, po. Që gjitha? Po, po, kryesisht, po. Po, po. Po mirë, si e nisje ti nga një këngë, si ishte kjo puna e pikturës e coverit? Si e përcaktoje se kush do të ishte coveri? Nuk, kena na cover është, përsham, një pe albume është një live që kena bo mas luftës, por e kam përdor disa fotografi që kena bo në Zvicër e na fotografu, që këto është James Dini, viteve, kjo është 1980, që e John Travolta? John Travolta. E këtu muaj e tash. Pa i qik frena këtu. Këtë unë, se kjo është Bruce Lee-a. Më thëjshin që meta të ajo, tha ta bën baba, thash, oke, une atë që u nervozova, sa që në klasë, e mora i letre dhe kisha një revist me portretën e John Travoltës, edhe kam ka për revistën, e kam qitë në bankë, edhe kam fillu me stilo laps. E kam punu shpejt, jo shpejt, shpejt për një, du më thonë, sa gjatë ora, 40 minuta, 20 minuta, edhe ora tjetër, 20, gati 2 orë, një orë, ju bjen 80 minuta, një orë pak, e kam kry këtë dhe kam shku të profesore të nëzonsë dhe këmonë, që shpiktorejone, ja si vizatajone. Do më thonë me stilo lapsi është shumë rezik, sepse po gabove nuk mund është me fshi. Po jo, ja. Edhe a shef konturat e gjaketës dhe nuk është let, do më thonë, në përmoshën që ka pasun me kriju këtë. Kjo është 14 vjeç, 15 vjeç. 15 vjeç. E tash një pikturë është një pejsazh aty. Po, ja, se i nxjerrin tani ja bashkë. Edhe atë për atë kam llafe, më sa të tjera s'është. Jo, ç'a llafesh kë aty, disa shkojmë atje ne. Ç'a ka ajo piktura pejsazhi? Ai pejsazh është e kam punuar me tempera. Tash kjo. Teknika e pikturës tempera, janë ato ngjyra të shkollës që përdor. Ah, okay, po. Edhe ka qenë viti 78, unë kam pas 14 vjeç. Edhe gjatë punës që kam punu, baba më monitoron të nga larg. Kupton? Edhe për një herë jam çu e kam se unë çdo piktor botror, fillimet e para kur don më u bë mjeshtër i mirë, pikturon nga një piktor tjetër, shikon atë edhe pikturon këto, kupton? Okay, i kam pa dhe në filma dhe jetër dhe tyën të regon që du të më morë dikun mësim prej një... Edhe une ka qenë një pikturë angleze, diçka, edhe une ka marë e kam bo me tempera. Momentin kër e kam kry gati krejt, pak qëllit i kam dhonë blu, ma shumë se që duhet. Pak. Pak farë. Një nuancë. Edhe jam qunë që kjo është. Ja, kjo është. Edhe jam qunë kam, e kam kap me fshky. Po në dëgjë, e kam kap me shky, bë ka ka baba pitore. Ka pështu, në sajet babës. Tha që e ty botash du me shky, tash se kam gabu në qjellë, diqka. Tha e normal, tha ti. E këtu kam qenë 14 vjeç. Sa e buku që është. Talent, super talent. Po dhe, edhe aje ka posë që i kam bo bukur, pëse me... Jo, absolut. E këto dyja kanë qenë rastet cilat kanë kontestu talentin tem, pej vëzhlije, dhe më dhe marë shumë, që pikturën e kam numër një. Demonstratat e të dhenishit në Kosovë, kërë jam bo, që shikon po aure, ku kam të marrë pjesë demonstratat. Kam përshëtrimin të vizot. Shiko, me që përmonde jo babajnë e jetën private, 21 vjetë në skenë, po shumë pak të djetë, vëdhen, pjesën private e kem bajto shumë private, nuk ke dashur që te ekspozosh me këtë. Edhe alo, edhe akoma mboj, se nuk ka nevoj të ashti unë të qesë antarët e familjes, ose se për më duket pak si shablon, si... Po bëjnë gjitha to, une asë nuk i kam... Nuk e ke ekspozu, pare. Nuk e kam ekspozu shumë ka pak, në? Shumë pak. Sa mos më thënë që s'kam kur gjo, po nuk i kam shtyë edhe më morë me muzikë asë fëmi, sepse edhe kam pas talent në i njoni, po nuk kanë dosht vetë. Sa fëmi ke? Tre. Tre fëmi, okej. Po, edhe këtë janë të martu më ata, dhe më thënë. Okej. Edhe, se cilë e ka zjedhat profesionin, për pos gjallit madhë që është më pak talent, por a i është talent ka për zanate, punë interesant, edhe e ka zjedhë vetën atje. E vajza, dinë me kënu shumë mirë, por është martu, e ka studiu anglishtën, dhe më thënë, nuk është marë parë. Gjalli vogël gjitha ashtu, edhe ka vesh për talentërinë, por nuk është marë. Dhe më thënë, unë nuk i ka... Nësë ata kishin dosht, kishin tentu si korun, ku kam qenë në kohë tyne që me gjdo kusht jo marë me muzikë, me gjdo kusht, unë e baba më ka thonë, le gitarën se është ty ta hupë shkollën.
Din, por me një rast, në vitin 85, kur kam shku me një darsëm edhe i kam sjell dy rogat babës, në mëngjes, pes mëngjesit, ja kam qute koka, dy roga për dy muj që i mërtaj. Por një natë, ma se ka përmen gitarë. Po sigurisht, është normale, ja, se duhet. Ma ka thonë rrë. Jo, vazhdo se që nga mirë. Shiko tani, nga ti je, pra e thash, je bashkëshort, je baba, je edhe gjysh. Nga këto tre role, cili është roli yti preferuar? Tash është preferuar si gjysh, se... Gjysh, po po. Ndëgjo, njeri nuk ka kohë kur është me fëmi të vetë, mu marrë me fëmi, sepse kam qenë tonë kohën rrugëve të punu. A kuptaj. Ka shka atje, shko këtu, ose kam punu në institut, ose në për teren në institut. Dhe nuk jo marrë shumë, unë i falenderoj për shumë gruës teme, shumë e cila është marrë me fëmi të dhe i ka eduku mënyrën matë mirë mundshme, sepse e ka qëndru me ta në shpi. Unë e kam sirë lekën, e ka punu në shpi, i bjen një farë mënyre që i ka sakrifiku jetën e vetë për fëmit, edhe më të vërtet ka arrit me eduku shumë mirë. Kështu që unë nuk kam, sepse baba thojnë është i hujë në shpi. Gjithmonë baba, unë e kam punu për me sjedh lekut. E kuptaj. Kështu që, kështu i kena do detyrat, edhe... Tani... Tash, ja... Lezeti më i madh është nipja dhe mesa. Mesat, i kam dy mesa në shpi dhe 4 nipa që i ka vajza 4 djem. Vinë ata dhe bojnë zhurën, shpesh ma bojnë apo të pengojnë, tash, o le të pengojnë, bojnë... Ska problem farë. Dizhe një shpinë farë, se... Lezet me i pas, pa për zotin. Shiko, se jemi dhe drejtë fundit, edhe duat të kthej pak tek muzika, se duat marrë ca këshilla nga ti dhe të marrë ca opinione. Nga ti nuk duat të futëm më tek pjesa e familjes, ka që mjafton. A me ndonë që ka talentet të reja që janë shumë të mira, sot për sot në treg muzikore? Po si, qëre shqiptarët janë shumë... Mos më bë nacionalist, më thuajt vërtet. Për zot, jo, nacionalist jam edhe jam. Jo, okay, po jo në këtë drejtim, kuptimin që... Unë jam nacionalist, kam qenë gjithmonë dhe kam qenë dhe pranoj që jam nacionalist, pse? Jo, jo, nuk ka se pijet jetë, mos më keq kuptonë, nuk më tem pa të pjesë. Pa farësisht kësaj, unë po tregoj realitetin. Bo. Ne jena shumë popull që e kapë muzikën. Kapë, ka vesh. Kemi vesh muzika. Pa tjetër. Po mirë, më thuaj një këngëtar që ty të pëlqen, nga këta të rinjtë sotshëm. I ke Dafina Zeçirin. Të pëlqen Dafina? Po, pa tjetër. Okay. I ke, në Shqipni ka shumë talenta, po tash si s'më kujtohen me emra, kështu që këta trit, që më të vërtet është kjo Bush Pepa, Genti, që është fenomenal, shumë i mirë. Më thonë, pse me rajtë, që është realitet. Masa ne, që a di unë që ka? Ka, talenta ka. A ka diçka të cilën ti nuk e honep sot, sot për sot muzikën shqiptare, mbar shqiptare? Një gjë që ti nuk të pëlqenë, nuk të pëlqenë, nuk pajtohesh me të? S'pajtohem me... si e kryojnë sot këngën aqë keqë. Në që kuptim, ma shpego pak të lutëm. Kuptimin ma spori me tekst. Më thënë, ka këngëtarë që ka një herë bjen prej e komercializmit edhe bën këngë shkeleshko. Unë nuk du këngë shkeleshko, unë e kërponin me një këngë përnin shumë gjatë. Në shtë teksti, unë kam pritë më bashkë me 8 mujë, kur të vjen pleqëria, i kam shkru refrenin, edhe më kanë metë 2 strofa kënej, 2 kënej pa shkru. Vetëm referenin e kam pasë, kam hup mujë e mujë, deri sa i kam shku pjesë tjera. Dhe më thonë, e ata e bëjnë, vetëm për me dalë deri në tregë, e bëjnë shkeleshko. Nuk duhet bërë kënga shkeleshko. Kënga është sikur fëmija. Si cili fëmija ka karakterin e vetë, si cila kënga ka karakterin. Duhet me trajtu mirë. Edhe pse s'del punë e madhe. Sot nguten për me qitë këngë, edhe këngëtarët, për nështë edhe grupet, po jo, ma shumë këngëtarët, si individ, ngutin me qitë këngë sa ma shpet në tregë me dollë, edhe nuk i japin në rëndësi këngës si kompozim ose si tekst. Këtu është problemi. Duket më shumë si kur duan të duken se sa të bojnë arë. Po, normal, tashti ka thonë kënga, po shqiqohet, ma nuk po dëgjohet. E vërtet. Sepse une kërë këmbo me Ekuronin, na jo me mbyti, une Ekuronin tha dhëtë shkojmë, propozimi ishte me shku dikun me bo klipin. Po mu më nërmen në stacioni i trenit Prishtin, ka qenë e paprej kur pej viteve të edhe, ta e ndërteza. Ashtë përshkojmë aty, sepse edhe nuk ka femra. Nuk ka femra të lakuricume. E kuptaj. Po thashtë, dhe me shqit kongën, po. Oke, shkum në stacion, e gjyrum, edhe pati shumë sukses. Shumë ka patur vërtetë. Pse njerës janë koncentru ma shumë në këngë, dhe në tekst, në fabul, e kuptan? Edhe për atë arsye edhe ka ec konga, ka pati shumë sukses. Kualitet tekstit edhe të muzikës. Jo të këtë videoklipi? Po jo pra, jo pra. Ja, mimi, oke, oke. Pra, sepse unë e tashtë dhe videoklipin, edhe tashtë që kam këto ditë kam e gjiru një videoklip, një kongë të re, prap jëmë koncentru vetëm në kongë. Pyetja e fundit, a ka një këngëtar, shqiptar, që ty nuk të pëlqenë se si këndonë, se si performonë? Që realisht ti... Jo, e kështë a thonë veç një sen. Po.
monen men, është me rëndësi. Nuk po përmeni emra. Okay. Ka këngëtar shqiptar që nuk është këngëtar. Okay. Por kënon. Tjesh kënon. Okay. Se i ka thonë në i furazhi atje që ti din me kënu. Okay. Unë të falenderoj shumë që ishe në program sot. Unë u knaqa shumë, publiku është knaqur shumë, të ka njohur në 360 gradë, ashtu si që mi mësuar si që kemi dashur për të njohur në fakt, për te muzikës, për te gjërave që i ekspozuar më përpara dhe vërtet jam mirë njohës për këtë rëfim të sinqert. Faleminderit edhe një herë, ne do shkojmë reklama, në rikthehemi vetëm pas pak për të dijuar me programin, ku ka më mirë se ta nisim javën kështu, nuk ka më mirë se kaq publicitet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.